Dhuna në familje vazhdon të mbetet një dukurish qetësuese në shoqërinë shqiptare. Dursi, qendra e dytë më e rëndësishme në vend, pas Tiranës zyrtare, vazhdon të regjistrojë shifra të larta për sa i përket denoncimit të rasteve të dhunës në familje. Bashkëshortë që denoncojnë bashkëshortët e tyre, prindër që denoncojnë fëmijët, por dhe qyshër që denoncojnë dhunën që ushtrohet ndaj tyre. Është kjo panorama që shfaqet për sa i përket çështjeve të dhunës në familje. Rasti më i fundit tregon për dhunën që një i ri ka ushtruar ndaj prindërve të tij, të cilët ndonse ishin pajisur me urdhër mbrojtës, mësohet se kanë rënë pre e dhunës dhe kanë denoncuar rastin. Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Durrës arrestuan në flagrancë shtetasin me inicialet JG, 34 vjeç, banues në qytetin bregdetar, pasi akuzohet se ka ushtruar dhunë ndaj prindërve të tij, të cilët ishin të pajisur me urdhër mbrojtje. Materialet i kaluan prokurorisë së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës.